أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب. Por shkak rëndësisë së gjarjes së këtij të dërgurit, do të hyjmë pikat shkurta derisa të vijmë të ato ku kemi mbetur. Me qëllim që ta përkujtojmë vetë vetën edhe juve, se jeta Muhammedit alayhi salam duhet me ditë njeriu, jetën dhe ngjarjen e tij duhet me ditë njeriu sikurse e din historinë e vet. Por ato ka humbur pejgamberi sallallahu alayhi wa sallam nuk ka besuar asnjëri prej jush përderisa unë të mos jem më i dashur tek ai se sa pasuria e tij, familja, fëmijët e tij dhe vetvetja e tij. Kur të ndëgjojmë këtë hadith, jep me kuptuar se ne ku jemi me dijen ndaj atij personi që duhet me dash më shumë se vetveten, dhe është kusht prej kushteve të besimit la ilaha illa allah muhammadur rasulullah. Pra të folëm për këtë burrë të madh, duhet të kemi përgatitje të veçantë. Por lutem Allahun xhelleshanu ve xhelalu që ta lehtësoj atë dije që na ka dhënë të mundon, të mund të asharoj juve, të asharoj juve në mënyrë që ju ta kapni dhe ta mbani në mend. Duke ditur se Ibrahimi alayhi salam i cili është quajtur Khalilullah, do të hyjmë kronologjisht shkurt dhe zëp deri të dalim aty ku kemi mbetë. U urdhëruan nga Allahu xhelleshanu ve xhelalu me largue gruën e tina me gjithmin Ismailin prej vendlinjës së tij. Duke ditë se Hazreti Ibrahimi erdhi me natyrshmërinë e tina në besim. Babai i tina ishte ai i cili ishte kundër Zotit dhe provonte me durët e tina mjeshtri zotra. Dhe ken një mjeshtri apo ken një punë e vështirë mes djalit dhe babës për shkak të la ilaha illallah. Në këtë situatë të ndëruar vëzër musliman, Ibrahim a.s. tha unë nuk i besoj zotrat duke po babën e vetë se që po mjeshtra, po do të besoj djelin, yzit, mande i tha hanën, mande i tha djelin, kur i po se këta po prerujnë, pika shkurta thëshim të thona, tha unë e besoj zotin i cili ka kryu këta, i cili nuk përëndon e nuk linë, i cili nuk ka fillim e nuk ka mbari i ma njështë, Allah më të njëluar. Për shkak këti besimit të dashur Ibrahim a.s. që ka prun nga vetë në të shmeria ti që Allah përja ka pregatit të rejnit, bëri që Allah me dash dhe me qujtë Khalilullah i dashur. Por, mësë shumë të Allah i sprovën në rëpët e ti të dashur, këj dërguar i Allah o sprovua me familjen të ngusht babën e ti, ku hasin në gusht qështët popullin dhe nuk e lente rahat baba i ti. Dhe një ditë prej ditësh murë në dorë, sopatën dhe shkoj dhe thej krejtë zotët e la vetëm një. Kur ju shkërëj në nërmenë qafira, ose kush mundët me për një gjithë të tilë, e ra në nërmenë se është i birë i azirit i cili gjithë hernaj ka përqesh zotëra tonë dhe ka thirë me besu Allah në gjelluarja. Kur shkuën dhe thirën, i thënë, a e ke për një gjithë të tilë, Ibrahimi jo prej frigës, po për shkak urësis ta jo, rejti, të rëpunit e të rëvej realitetin. Tha, unë nuk e komponi gjithë të tjilën. Qure, a i ma dhe pas ka sakitën në ndorë, pse nuk mi thane atina, po mu më më thane, ure si ku më thyta. Ata të gjithë, men një mendimi, pa posë dërshim, thanë, e qysh o Ibrahim, e ka thyë këtë kësë mundet, me thyë është, guri, së lemrin, që kemë një ka atina, atëherë qysh pe besoni ju zëtë këto, edhe u hidhëm tashma shumë, e dete si këtë pas ka thyë, dhe i nën qmaj, Boboj i tina dha një propozim, duke edhe në propozimin që të djekët me gjithat mbretin asoj kohë, bajtën dru, bajtën dhe që të nëzru në zjarë. Dhe Allahu i tha zjermit, subhanallah, këna fërë për Hazreti Ibrahimin, tha zjermit bënu i ftëft dhe shpëtimtar, i ftëft dhe shpëtimtar, nga kjo fjallë në ruha vlezë musliman, kjo fjallë Koran, janaru punë i bërdo më salame, është ka zbuluë shumë shkenca, ka zbuluë shumë shkenca. Subhanallah, prej gjërave që është ftofje që i bojnë me këtu klimat, mas ona jashtë me është e nëzejt, mrena po ftoft. Kjo është e gjendja që Ibrahim e.s. më kurin të kuë rrëth e rrëth me nëzejt dhe mrena Allah ka po zjarën me ftof dhe ka ftof Ibrahimin a.s. dhe nuk e ka dijek. Su dish, i u rrit nami, kush është taj që t'ka shpëtu t'ju, kush zotë, pa të shep, nuk ishte t'mi, mos provua dhe në këton dhe ruar dhe zë muslimat. Ose provuaj,
pejgamberi sallallahu alaihi, pejgamberi Zotit Ibrahim, spat fëmijë. Derisa gruaja e tij Nasara i tha martohu dhe ja dha shërtorën Haxherën, u martue dhe Allahu kryu më të motë e gëzoj me një djali Ismailin. Dhe me një heresili i të të ndëruar dhe dhe me një heresili i të vend që babat gëzohet, i të blej diçka, të afroj diçka e vladit vet, edhe urdhri Allahot azze o gjelë me njërgu prej shpije, laj, laj, e me qurë një vend që kur kom njëri s'ka shkel ato hala, nuk të mund kuptime s'ka shkel, kom banor me banu ato. Parasyje se, ju kam friksuar ati vendi, thatësie madhe, e aji vend është Mekja. E unaj Allahu Haxherën me qua i tërguri Allah në atë vend, dhe jo me nejtë me të, po më këty prap të gruja tjetër. Gruës Haxherës duke i mendu e mendja, a mëse shtini gruja tjetër, a gjelozia ku të ardi duke jetë rrugës e posis për nalët kërkun, hanë, hanë një vend, hanë, vetëm po jetë, që tha urdhri i Allah të është me esti dekterë, që sot nalët devja jo atë një vend. Laj, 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 laj. Njëjta punë ka qenë pejgamberi Al-Islam që ka ndërë, sot nalët devja jo atë një vend mund të të qabja, gjamija pejgamberit. Pret që po nalët, as Ibrahimi nuk e ti këku po nalët. Pret, shkoj larë dhe i tha gruje vetë. Kure po burën që po shqetsohet, po mërzitet, tha ashtë. Mendimi jytë që këtë që po më ljargon ti, ashtë mendimi Allahut. Tha të vëllohi, kjo është urdhri Allahut, se kur për shpjes që aqinë. Sot mësë ki dërgurje, ja, ja, ja. A i ka urlu, a i ka më mëru, a i ka më furnizuar. Edhe dhe i sa unë aldevja, edhe vendosën në një vend, një pikë, mes, kodra, po ku e sos, ona jë dhjeli, ona të sos në atë vend. La ilaha illallah. E la Ibrahim a.s. ja këthe shpinën, shkaj dhe Haxherja met me thmine vetë, për shkak frikës e për vdes, hipi me kodrë në Safa, hipi me kodrë në Marwani, për ju një kodrë gjatë është, ajo vend veç haqitet i në salergë është kodrë për kodrës, me gjithë dhe ujë për e vladin e vetë, Allahu gjellëshenuhu e gjellëshenuhu bëni, që atina me i dhrije dhe ujë të themrat e tina, në herën e shtotë këkthejnë Haxherja e pose, kërsiti ujë, u lak toka, prekzimin ngajt dhe ajo duke me ndua se e ka urinuar fëmija i saj, ku urinën e merke dhe shtrydhke, edhe leke natën oftovë që me adhonë urinën e pisa ju hargjue, met, do me dik uri, do me dik evi, a i fëmi i vogli, arre vet vetën, ma dhe nuk po ka gjinë, se pa hongër e pa pia zgini nuk vjen, atëher u këzu shumë kush ka i prekzimi, tha zem, zem, nalu, nalu, tha pejgamber a.s. Allahum shërof nonën e Ismaili, se mës t'i këthon, uj, zem, zem, nalë, nalë, në gjuhën e sagë më ndalë, nalë, do t'ishte barek dhe haqit ishën të dyru me hine për lëmë, me mishme shtë vërështesu, gjështë qështja të vafet, filloj banimin e mike, banimi veçantë, historie veçantë, qabja me të cilën kiti musliman të botë që falen, drejtohet dhe eshte pitë, në mënyrë të veçantë u bojë e banuar. Dhe Allahu Gjellu Ale urej Muhammed Ibrahimin më shku me vizitu djallin e ti. Shkoj herën e pare pas që është martuhe me një grua e zhurshme dhe i tha thuj djallit, thuj burit tënë që ta pastron shpi, progën e shpis. Kur erdhë burit vetë Ismaili dhe i tha këti kushtat ka qeni plak me mjekët të barë dhe tha thuj burit tënë që ta pastron progën e shpis. Tha i bugo i grua i ka qenë baba jem Ibrahimi a.s. Ka thonë shu gruën se paske gruën për me lëshuën nuk të ka për ty. U martuë me një gruë tjetër pej amfisit arab, prej të cilit të rjedhë dhe familja pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Kur u këthi pej baba i tina Ibrahimi dhe vizitaj këtë djallë të tina, ishte dalë në gjyëti Ibrahimi për me gjeti shka për me ushi familjen e vetë dhe dhëtë punte e doja lakët me fjatjera trokitin dherën e shpisët tina dhe tha ku e ki burin, tha burin jemi gjori ka dalë këtë thatësit të madhe për ljurën për nga me gjeti shka nga bereqit dhe qore se këm lanë thëtë unë e bukën duke tha në rezet e dhjilë dhe nuk e ha të fresë dheri sa e di që burin jem ka dalë e pe hanë bukën e sigur janë jetë taze dhe unë nuk e ha burri, nuk e ha bukën taze dhe të solidarizohen me burrin tem. Ma ndej burri e mështë duke mhije kur shumë për me fitu e i darën dhe ne nuk jem ato, dhe e qëtë vetën poshë dhe në gritë burri ljarë.
dhe i thot shtuj burritën që ta rrumë plogu në shpis. Kthehet Ibrahim Ismaili, nuk takohet prap me babën e ti. Dhe gëzohet shumë që i kishte anë në vizit Ibrahimi, po kishte pas urën e caktuar për Allahut dhe mos më taku me djarin e vetë. Gjithë atë rrugë, 2500 km me shku pej Palestines në sot shmikuar. Më shkuen atje në qabe e lërë shumë. Dhe u në Allah, i thët, Allahu pas ka shuë dhe pas ka bon emër se te me kon gruja jam. Se ajo është baba im Ibrahimi dhe ka urnua që ty me të rujt dhe me të ndit në derit. Se ajo burri që li ka grunë e mirë dhe të ndershme e kodë. E ka më knesin e dunjot, pra dhe ka më pejgamerin sallallahu alaihi sallam. Nëse dikush i ka 4 gjonat e mirën këtë dunjot, ka me pot knesin e dunjot. Dhe nëse i ka që atët 4 gjonat të këqien këtë dunjot, e ka gjehnemin e dunjot. A është gruja e mirë, kërri mirë, kojshia i mirë dhe shtëpia e mirë. E aji cili ka të këqia këto, grunë e keqë, kojshin e keqë, shtëpin e keqë dhe mjetin transportuos të keqë, e ka gjehnem këtë dunia. Kështu e ka përshku pejgamberi alajhi salam, parën e ka përmenë gruën ku ka orë punët e gjehnemi, sepse aji që ka grunë e keqë, ka mjerue, aji që ka grunë e mirë, ka shpëtue, dhe gruja është qështje themelore dinit Allah të zëgjën, që do të shohëm që gruja është e para cilja pranë e islamin, dhe gruja është e para cilja e pëshpirtin për fjale la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, dhe ka thonë pejgamberi alayhis salam se xheneti është në kamën e nënës. Allahu na bëj na se me fitu xhenetin me nënën tonë ja rabbil alamin. Erdhi Ibrahim alayhis salam u taku me birin e vet. Dhe Allahu e kishua tash për me e ndërtuë çabën. Ku me ndërtuat çabën? Që nuk ka shaja, nuk po dihet ku është. I tha Allahu azza wa jalla sa atu ku ka qenë djali yt ato matë, afër është. Dhe Ibrahim a.s. radha se i thot djarit, Allahu nga ka unu me dërtu qabër, mu ka abë arabishtët katerore. Dhe Ibrahim a.s. e ka dërtu e qabër të ndërrua dhe zë muslimon në këtë formë në njëre lipse, një në nënë ka gjendërën Ismail. Mirë po ndërku, perull pas perull dhe ka ndërshu dhe ka metë këtë gjenë dhe ka thonë Ibrahim, ka thonë Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Si kur të mos ishte që jenë hi muslimën të ferë këmë fejë, do të kisha qarë qopën e kisha ndërtu që që ka ndërtu Hazreti Ibrahimi. Edhe kisha lo një dhe nina dhe një dhera nina në hi muslimën të më knashën ta. E jo 2 metra në dhera. Mirë po si do që tjetë, Ibrahimi i ndërtoj qopën. Edhe i tha Allahu Azzu wa Jal mi thirë njerëzit në haqë. Që të gjithë i përgjitë me fjallë në bejkë Allahu me në bejkë, لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك كيانش برجيجة ما أنت سسلس حاجيتة تبط برجيجة بتوي أو الله بط برجيجة كيانش مني هير كردونا ما برجيجة كوي مني هير مني هير سيور درا بط ثير تم كثير بط بي الله ورنان إبراهيم عليه السلام ثير نيرزت نحج Sigur për dhe me thonë Ibrahim, e qysh me thirë se jam lotën ditën të punue, uj me pi, po, i lotën i raskapitur, nuk më shko zone. Allahu Azza wa Jalla për thët e jotja është me thirë, e jam jashtë me përsirë. Dhe u drejtua, Ibrahim hipi minguri që ka përdurë si skele. Në momenti kur hipi, i sharrojnë dy kontë, Po sharrimin guri nuk i bo si kur mi sharrun balte më dalë kështu Po sharrun kom të tina e hetoj mërgullin Allahut dhe thiri Nuk ka met krijes e Allahut që ka pos vesh e që nuk e kanë dëgjuhën se të cilin gjuhën e vet Se të cilin gjuhën e vet Dhe kanë thonë ulemaj e që ka të tjetë pune e atyre të cilit e kanë dëgjuhën thirën e Ibrahimit a.s. E janë i përhaq e ata nuk kanë qenë gjallë Që isha pune atyre? Ata këtë gjithë njerëzit të cilët të të vinë rrallë pas rrallë, kanë qenë njerëzit të cilët kanë orë dhe e temë pas ardhë dhe këtë kemë shku general pas general dhe nuk kam e vetë vend. Nuk kam e vetë vend dhe shoqëri pa u përkujtu edhe pa u përmen problemi i qabës. Pa u përmen problemi i qabës. Si që edhe kanë dollë edhe kanë dollë shmerëzu edhe me sulmu si që kemi steguar qabën, se e kanë ditë deshtën së deshtën e kanë ditë se qabja është e shajtë dhe e ka rujë Zotë Gjellë Leshanu hua Gjellë Gjellë. Për ata njerëzit
do të gjithë nga borë bota që kanë qenë, mësë shumë të njerëzimi ka qenë në Azi, Afrikë,